Deklarata në gjykatë e kreut të bandës së Avdylajve se kishte misi me Vangjush Dakon duhet kishte vënë sot në alarm prokurorin, e cila duhet niste me njëherë hetimet ndaj kryetarit bashkisë së Durrësit. Vangjush Dako ka mashtruar publikisht kur ka deklaruar se me bandën e Avdylajve ka komunikuar vetëm gjatë fushatës elektorale. E vërteta është se ai ka misi me bandën cila bën trafik ndërkombëtar droge nga Amerika Latine në Europë, e ka përdorur bandën për të blerë vota dhe në pas i ka dhënë dhe favore nga pushteti i tij dhe i Edi Ramës.